përshëndetje, përshëndetje, kësaj here jemi në Shirok, respektivisht një fshat turistik Buz Liçeni të Shkodrës, një fshat tepër i mirë, një vend tepër i veçantë, edhe që ka një infrastruktur të veçantë. Por kjo nuk është vetëm e veçantë a Shirokës, pasi që e ka dhe shuhet që është një prej vendeve që e ka gastronominë ndër më të vjetrën këtu në këtë vend, që i ka turistat më të veçantë në krejt botën që vinë edhe vizitojnë Shirokën, edhe për shumë veçantitë të tjera. Por kësaj here, unë po du me i py disa prej banorëve të Shirokës, që sa janë të lidhur me Kosovën edhe çka ju pëlqen më shumë te në Kosovë. Edhe le t'i pyesim se a janë nisme unë mësu me turistat edhe me krejt vendeve të tjera që vinë edhe vizitojnë Shirokën. Kështu që me shumë kënaqësi me zë po pres me dëgju përgjigjet e tëne. Shkojmë. Çka pëlqen më shumë Kosovën? Kosovën, jam i lidhur. Jam i lidhur, bile jena kanë miq në Kosovë. Hala jena prap. Kam vajzën e halës atje, jena shumë të naqen. Si me familjen aty në si me krejtë Kosovën. Cili për qëtetëve të përqenë mas shumë të? Muna me thonë Ferizaj. Sa mirë dhe në Ferizajt jam. Zohëm, zohëm. Kur ka qenë i rafundit? O, ka qenë, së pa thëmë, ka qenë qyshtë jena bëmiq, ka 4-5 vite si që më kajnë hala. Por, i ku së shpejtë. Që ka të veçanta dhe një pyte këtu në Shkodër, në Shirokë, për gjithësi se një vend të për i bukur? Që ka të veçant? Veçant, veçant, diçka. Që është ai kështë e veçu për neve, përveç bukurisë që po e shohën? Së për disha me të thonë, përveç mikpritja është normal që e keni edhe ju, por edhe këto mikpritja është shumë e mirë. Që ka të pëlqen mas shumë ti në Kosovë? Në Kosovë nuk kam kënë shpesh, po... Që dion, pasërtia, nuk ka ba përshtypje. A kina i qytet ma të preferum? Qytet? Prizreni. Se pikrish Prizreni? Po, në duke të fjema antikë si sa të vendet tjera. Ku jeton ti? Jeton këtu në Shiro? Shkodër, në Shkodër. Që e këma të qanë Shkodra që shumë turista vine dhe? Shkodra ka gjithë shatë të qanë. Po, detin, malin, fushën. Pa, Luizi u bavun. Miro pafshim. Qëka ju pëlqen mas shumë ti në Kosovë? Ish, jina shqiptar, jina barabartë, kaq. Keni qenë era fundit, kur ka qenë që keni qenë në Kosovë? Para dy jave më Prizren. Sa mirë, ju pëlqen Prizren? Normal. Qëka të pëlqen mas shumë të Kosovë? Pas jemi televizion për i Kosovës, këshmi desh në mendëm në pëlqen shumë se në punëtori, kur shojmë televizor, sa s'ka ku me shku, ka jem vetë bëqevan, kur i shafa ta bëjësis, kënaqëm. Ku ka qenë era Nuk e kam pas kushtet. Të prisim besoj dhe një anë në Kosovë me qatë. Po, më doli rasi, doli. Pra të dashur me qëndruam këto në Shirok, një pjesë bukur të mirë të ditës, edhe ishte te për kënaqësi, sepse për posë që ishjuam këto famje ka gjithë bukra, morëm edhe mendimet të ndryshme nga qytetarët e kësaj pjese, nga një vend ka që bukur turistik si që është Shiroka. E disa për përgjigjeve ishin interesante, një që më pëlqen mas shumë të ka që vendet që i pëlqen mas shumë të në Kosovë është Ferizajin, ashta që dhonë vetë jam e Ferizajit, po që patë fjallët mira për Kosovën, e një ndërveçantit ma të mira ke ajo e mirëkëpritjes që na si popull karakterizojme. Kështu që ka që nga kjo vendi bukur, por edhe nga shumë storit e tjera që do i sielim për ju. Falinderit shumë, tëngë, tëngë.